Qendra multikulturore KRA, çka është? Sepse është së fundmi që është hap vende, nuk ka shumë informacion për ta. Qendra multikulturore KRA është një prej atyre misioneve tona afatgjate. Ka më shumë se 3 vite ku ne kemi fillu konceptin e krijimit të një qendrës e cila ka për qëllim promovimin dhe prezantimit të historisë, prejardhjes, identitetit, kulturës, të komuniteteve në format veçanta, të komunitetit rom, ashkali dhe egjiptian. Momentet e para kur kemi fillu me diskuturet kësajna, realisht ka ardhë si munges e informatave bazike rreth historisë të këtyre 3 komuniteteve, duke fillu për mungesës informatave edhe në tekstet shkollore, e aq më shumë edhe në qendra të ndryshme kulturore, si muzeu kombëtar, si muze të ndryshme, ku mungojnë prezantime të veçanta të këtyre 3 komuniteteve. Dhe mungesa të shumta të këtyre elementeve na ka ardhur ideja që të hapim një qendër, e cila ka për qëllim prezantimin e komunitetit rom, ashkali dhe egjiptian. Në këtë ku po thunë prezantim, çka nënkupton? Tash, qendra multikulturore KRA ka prezantimin ose përmban historinë, prejardhjen, kulturat e ndryshme, traditat, ndërlidhje ndërmjet të gjitha etnive të cilat jetojnë në Kosovë, në formë kronologjike. Qendra multikulturore KRA përmban përveç pjesës e prezantimeve historike, ka gjithashtu pjesën e prezantimeve të artefaktive të ndryshme, të cilat e prezantojmë në një farë forme kulturën e veçantë, në të njëjtën kohë atë prejardhjen dhe trashëgimin të cilën e kanë komunitetet në format e veçanta të trija të ndame. Unë çdo herë përmendi që këto 3 komunitete aq sa jemi të ngjashme, ne të gjitha etnitë të cilat jetojnë në Kosovë, aq shumë edhe dallojnë ndërmjet vete. Dhe bukra e kësaj është ky dallimi që ne e kemi, prej rajonit në rajon, prej kulturës në kulturë, e aq më shumë prej etnive të cilat ne jetojmë. Ideja është që të prezantojmë, të informojmë dhe mbi gjitha të ngrisim diskutimin rreth historisë dhe kulturave të ndryshme të këtyre 3 komuniteteve. Duke fillu prej një qendrës që mos themi është, aktualisht ku i kemi është e përkohshme, qëllimi jonë është që kjo qendër të jetë në forma shumë të mëdha dhe të jetë gjithashtu pjesë e institucioneve tona publike, po të fillojmë diskutimet, fillojmë të prezantojmë të pse jo gjeneratat e reja, pse jo ndoshta drejtoritë e arsimit do të fillojnë të krijojnë në pjesën e vizitave të ndryshme të kenë në plan programin e tyre dhe vizitat e nxënësave në këtë qendër. Qendra multikulturore KRA e prezanton jashtëzakonisht shumë prej momentit të prejardhjes ose atij rrugtimit në këtë formë komunitetit egjiptian, komunitetit ashkali, komunitetit rom, dhe në të njëjtën kohë një farë lloj historie se çka janë elementet të cilat e dallojnë njërin prej tjetrës.